Normalisht rikthimi i Trumpit ka zgjuar reagime të shumta. Dikush e ka pritur me gëzim, dikush me hidhrim, me ankth, por edhe me dilema se si do duket bota e Evropa, por edhe Ballkanit Perëndimor në administratën e tij. Për këto do të flasim pikërisht me dy të ftuarit për ditën e sotme, ata janë Albert Heta, zotë Heta, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se jeni. Gjithashtu me neve është edhe Gjerda Smakiçi, mirë se erdhe zotë Smakiçi. Mirë se gjet. Zotë Heta, si e pat ju nga këndvështrimi juaj këtë rikthim të bujshëm në farë forme, por edhe të frikshëm të Trumpit në shtëpinë e bardhë. Gjithë ky alarm në fat forme në botë që vazhdon të jetë diskutim në qendër të mendjes gjithandej. Po, ta me në qush e thatë ju, i bujshëm për i frikshëm. I frikshëm për shkak qka përfaqëson, qfar vlera sjell me vete. Tash në këtë mandat të përsëritur, nëse së është asë i dyti, apo se për erë të parë, s'pa ku sa jemi na gjallë, e shojmë një kryetarë të Amerikës që i hub zgjedhjet, edhe ma di kandidon prap, krejt në tregimin që ju kanë vjedhë zgjedhjet, më të rishtë, edhe krejt aje fushat 4 vjeqare, do me thonë me gënjeshtra e me qka do që ka ndodhë. E për cilën shumica prej neve kanë ditë me qesh, apo se ato e nkonë shumë largë prej një realitetit vërdetu në përgjykata, po shoshni Amerikane kështu e ndame, kështu në gjendje krize. Është pak a shumë edhe interesante, pikrish shoshni Amerikane me përsaktu një lider ti. E qartë, po mirë, nëse e këqyrë demografin e votuzve, për shemull, edhe i vrenë dalimet, edhe një koma herët është një teoreticiente e majtë, thët Chantal Mouffe, e thët kriza e të majtës, në vërtet rritja e djathtës, thët nuk është suksesi djathtës, sa është krizë të majtës. Në sensë. Tash e majta... Ose da nasildas. Po, pa ajo ma shumë merët me të majtën, edhe tash edhe stigmatizimi i të majtës, apo i kësaj pjesës demokratike në Amerikë, si socialiste, këto fushatët, komuniste, e s'pëdi qka, të regon, mos pasin e fuqis me u përbal me atë narrativ që është përndohë shumë gjatë, në me thonë, se ti kur avokon për sigurim shëndetësor për gjithë, nuk je socialist, ki dënë shtetë mirëqenjes, apo jo, jo shtetë që eksploaton njerëz, dhe ma dhe nuk mundet me ofru mirëqenje për ta, po problemi është ky, tash edhe kur e ki pa fushatën e Kamala Harris, disa sendeve nuk i qeshët, na im. Apo këpëton, me disa sendeve ush mu përbal. Edhe Hillary ka qesh disa sendeve, nuk ka mujt me u përbal, edhe nësët qohemi djenë, të vërtet, jena qunë më njësën e njëjtë. Edhe pse shumë vise në rrasë është ishte vlerësuar si pozitive këtë qeshja. Po poveq, edhe atër... Po poveq se në sësile paracive. Jo, sepse kitë ideja ka qenë që ka shumë situatë toksike, si tash përshaj, kërë e vrejmë komentet që bënë për Bedri Hamzën edhe në gjajshëm. Situatave tila du të me di që shmi u përgjegjë. Nuk përgjegjë, tu e njeru. Apo, tash e njëjta ka qenë situata, edhe për një me, tash mu mu ka dukë se pak ma tepër e kom për cilë Hillary-n atë fushat atëherë, jo mundu edhe tashme për cilë, po kjo ka qenë përsëritje, përsëritje e njëjtë gati, dhe më thë, e njëjtë realitet, demografia, burat e bardhë të pashkollum, në shumicë burat e bardhë të pashkollum, po këtë herë burat latino-amerikan, se herën e kaljume, në kohë të Clinton edhe Biden, burat latino-amerikane kanë përkra partinë demokratike tradicionalisht, këtëherë kanë vendosë me shkuti ka tjetër. Edhe është, për mu, tash, na jemi largë, edhe është fështirë me pa qenë teren, me kuptu sentimente, për në vijat trasha. Êshtë votë që është fështirë me kuptu, komentust që e ka një farpesha atje, e kanë quajtë Trump qështje, jo kandidat. Dhe më thënë, Trump is a cause, he's not a candidate. E qëfar qështje është, mandi, më dhësh me bisedu, pse... Tash, edhe në arreth neve, kemi politika në tilë që jënë qështje ma shumë sa që jënë kandidat. Shumë qështje, realisht, base jënë një qështje, po... Se aji si kandidat nuk përmbush asë një kriter për me shërby në atë pozitë që ka fitu. Edhe pa e zmadhu, se kërë e këqyrë përshan integriteti, e këqyrë kualifikimet, e këqyrë qka ka bo ma herët. Personaliteti ti. So ka që një sukses shumë në mandatin e parë, hajtë që përthejmë, se kjo e ka pas rasti me pas një mandat, mandi prap me vlerësu, pikpamja e ti për botën, për familjen, për gratë, për tritë, për sport, për kulturë, për qka do, len hapsirë të madhe, do me thonë me dyshu qka e në qëllimet e ti. Edhe mandej, kur i servotë sot prej shoshnjës Amerikane, botës e cilja është në luftë,
Do thënë keni luftë në linjën e mesme. Keni luftë. Po Trumpi shihet si person që do ta ndalë luftën. Po ose do t'i ndalë luftra krizën. Kjo ka qenë për shkak kur ka nis lufta dytë botërore, për ata që pak dinë histori, një pjesë e perëndimit ka menuar që mund me ndalë luftën të bëjmë marrëveshje me Hitlerin. Ta shpaj zmadhu, apo kanë shku për shembull ti ki sot filma për kryeministrin Chamberlain të Britanisë madhe që ka bu marrëveshje. Po ka shku ka bu marrëveshje edhe deal, se Trumpi të nkone gjuni ide nga mgrë me këtë deal. Komu marrëvesh me të po? Ata janë, kanë për kanë menu që janë marrëvesh, po ma ndej bota ka përfundu luftë dytë botërore. Tash, edhe kënë është atentonë me marrëvesh, a kemi përfundu në luftë tretë botërore? Se frika është për shumë generata e re, unë e kam një fëmi që ka 16 vjetë, të nesën më ka thirë, më ka thonë, a kam me po asë luftë. Tash, luftë tretë botërore, në fakt. Se ti kur gjun me ide që e kam edhe unë sustën, edhe unë mëjnë me shtyp, e kjo shtyp pa e ditë që është të bo, në fakt. Edhe kjo është problemi, se po ajë që po përvanë më marrë vesh me Putin, e qëka nëse s'mënë të më marrë vesh? Qëka ndodhë atëherë? Po tani ka dhe raportet shumë ta, i gjenë në për mediat që këta i quinë fake news, ato e në mediat e vetë me kredibile që ka një farë nivellet gazetaris, pasqyrojnë raporte edhe të shërbimeve amerikane për kontaktet, për komunikimet e vazhdushme që si ndër për jasë njerë, edhe me Putin, edhe me politikan tjirë, ose për shemull kuraj e cilësën si një politikan që i thurë lavde, Viktor Orban, që u dheheq me dorë të hekurt Hungarin, po, kjo ishte jetuar pikrisht çështja e përfshirjes së Rusisë në zgjedhjet ose e kishte mësuar fitoren po, e Trumpit. Çka është interesant? Çka është interesant se çashtu është kriju ajo, tash më thoj za fryma, që çka do që çfarë do dëshmie që ka dalë në sipërfaqe për diçka, ai apo aparati i tij rrethis edhe ai nuk është vet. Ka njerëz që përfitojnë aty. Nuk është një person. Domethënë ka njerëz që përfitojnë, kanë mujtë me këthy, me spin, edhe me kryu i denë që kjo është viktim. Kjo është viktim edhe njerët Amerikanë. Edhe atentatet që ishe. Po, edhe atentatet. Edhe ishte viktim, realisht. Po, edhe atentatet që mrekullisht, do më thonë, shpëtan, nuk me ka kur farshë e bëti kërvishë që si ka ndonë kërgojnë atë. Si do mos, aj kaliber, po, aj kaliber i armatimit, analiza ka pas të lifare, po, ose mandej shërbimi sekret, qysh vepran, rethonat tila, qysh vepran asë njëherë, ashtu, e aty vepran. Po, do më dhe, ka shumë hapsir për me edhe me spekulju, edhe me u hamencu për një të vërtet që neve nga shëtë bëjtë. Po, më pasaj mund të kalojnë basa edhe në konspiracion. Që ashtu dhe, du me pas kujdes, po. Absolutisht, po. Po, më ndej, kur qonë e falenderojnë rethi i ti në gusht që kanë punu, dhe aty ka dhe shqiptar që kanë pozita interesante, e falenderojnë, sidomos mas tentim atentatit, e falenderojnë Elon Musk, edhe si pas disa informatave, dikun 44 biliard i ka hargju në fushatë, dhe me thonë, blerje, se ka pasë edhe fushat, dhe me thonë, kush regjistrohet në këto 4 shtete që kanë qenë diskutabile, në një fushat me mbrojt kushtetutën, ka gjas me marrë gjithë dit ka $1 million, edhe aty ma ndejë regjistrimi masive, shënimet, data që kanë dohë me to, po e keqa është që këtëherë me gjasë asë që kanë muhetu, se e zgjata, kishë informata tashë që kanë dalë që dhe hetimi i prokurorit, ish prokurorit të gjykate speciale, që ka gjasë që vishë ka me umshel dy qysh, se asë nuk ka gjasë me vazhdu aj proces. Se e ka drejtën e faljes. Po, për veti kësi probleme. Për veti e ka. Se tashë, na po merojmë që sistemi gjyqësor ka me... Jo, si president e ka kompetentën e faljes për veti. Nga kërruat penale dhe... Vendimi që e murë gjykata supreme, që a i s'mon me konë fajtur për kur gjë, në më në qëka dhe që të bënë... Po, dhe se ka pas akuza edhe etime edhe shumë qka ndaj Trumpit, pra pikrisht. Shumë dëshumë. Që në svithi neve na lidh me gjykatën speciale. E ngullë me kujdes, zotë Rita, dhe mendoj që nuk është vetëm presidenti Trump si person, janë republikanet dhe demokratet që garuan dhe Amerikanë të përcaktun për të zgjidhur problemin e sigurisë, pra luftës në Ukrajinë, luftës në Palestinë, në Gaza, dhe përcaktun edhe për ekonomi, sepse pra dështuan demokratit të adresuim të qeshtje, dhe republikanet pra në krye me Donald Trump e fitun gare dhe tash jena para një realitetin asikosuve vogël,
temën e kena tek në kontekst me Kosovën, me fakturën shqiptare dhe me Ballkan. Këtë temë shumë e rëndësishme për bërja e administratës. Po, na si Kosovë, unë e poshtë dhe një deputet të Lëvizjes Zotë Vendosi, se paramenon kishton që ka kuptu Grenelli që ka gabu me Kosovën, pra na duhet të kthehemi tek fillimi, sepse na nuk mund të ndryshojmë realitetin. Me fiturën e Trump, edhe geostrategia, edhe qasja kompleta dhe në Evropë, ka ndryshu, prandaj, sepse jemi akoma të jetu një bot një polare, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës e një vetëm një superfuqi, por ja është në horizont dhe po rritet gjithmonë BRICS-i dhe po shihet që do të bëhet bipolare, pra në krye me Rusinë, Indinë e Kinën, pra këtu janë sfidat e reja dhe ne si Kosovë duhet të sillemi ashtu që të arruajmë partneritetin, të arruajmë partneritetin strategjik, besa të kemi persona politik të cilët janë të përgjithshëm dhe të mos bëjnë gafe diplomatike, sidomos ofendime, sepse republikanet i takojnë asoj kategorisë konservatore dhe ata preken më shumë, prandaj edhe i morën edhe më shumë personale. Prandaj s'mundesh të më thonë Grenellit kërko falje, edhe kur ju keni gabuar si parti, pra këtu është problemi në raport me Kosovën, nëse e diskutojmë fitoren e Trumpit, sepse atë që tha zoti Eta ishte një analizë kështu komplet. Pa e përmendur edhe kjo me republikant, edhe kjo me republikant është diskutabile se një numër i madh i ish establishmentit republikan, edhe figura kyçe të Partisë Republikane të dikurshme e kanë kundërshtu, domethënë e kanë alarmu shoqërinë, që ky person nuk bën me pasat pozitë edhe njëherë, tu i përfshi jo veç familjet si qeni... Unë nuk e besoj, ka bërë përfshohet, se përshamë nuk mund ta ndërpres në ndimin për Ukrajinë në mënyrë automatike, sepse kemi kongresin, kemi... Në këtë rast... Nuk e posha e oroj Zelenski, bile nuk kumponi pozitë. Zelenski nuk ka... Nuk e posha ka oru. Po e ka oru me njerë. Për shembull, ma shpejt se të tjertë. E ka uru me njerë, e ka përmend takimin e ti që e ka pas me Trump në Florida. Gjatë fushatës e Zelenski edhe tjertë që janë në nevoj, ata tentojnë me balansu gjithë shka dhe mos me u pozicionu ashpër në një nën apo tjetërën, po dhe politika ndërgjeshme është ajo, edhe mos me qenë Zelenski, kur je kryeministër, kryetari shtetit, dush mi rujt interesat, edhe për mu është banale, për shema për Kurtin me shku në konventën e demokratëve, edhe mu ullat jenë fund dikun me gjithë një bilet, se asë nuk ka qenë rend parë, se kryeministri, në fund atje mu ullat dhe me postu me thonu në komartu, qka fiton me atë punë? Asë nuk je i ftum, qësh duesh, a dhe që se me qeni ftum... Ishte asë dhe militante... Koti është, koti, veç ma ndej, konsekuencat janë, se e thatë shumë mirë. A mundet me pas pikrish konsekuencat? Po, natyrisht, e para, njerës që janë rreth Trump, edhe që kujdesen edhe për Shqiprin, edhe për Kosovën... Edhe duke që janë njerë hatër mbetës. Jo, janë praktikat e... Janë konservatorë, po e kanë prestigjin personal. Jo, ka dhe aty njerës që kanë punu me ardhë Trump në pushtet, nuk duken që janë, që fare na i klasifikojmë krejt njerës që janë me Trump, që brengosën, që nëse Grenell ka me qenë në një pozit, sekretar shteti apo këshiltar për siguri, hakmare ati kundër Kurtit ka me qenë e ashpër. E atat një të kohë janë edhe për krast Kurtit edhe të Trump, që është interesant me pa edhe këtë gjë. Edhe unë nuk, tash ka dhe tilë në Kosovë që ju kanë gëzu Trumpit, pash për këto që lime. A mund të zbusin Grenellin, pikrisht, si që ka thënë këtë deputetët që mund të ndryshaj? Ja, ja. Grenelli ka qenë i rëndësishëm, nëse ju kujtohet, kërë zgjedhë Kurti për ertë parë, Grenelli ka qenë një farë kombare i vogël aty. Se Grenelli ka pas takime të kanë menu, mande e dërgun në tregim tjetër, edhe mande e fillun atë sulmin e ashpër në rjetët sociale, qësë qyshe kanë sulmu, edhe Grenell nuk thejet. Vetëm edhe Grenelli nuk ka alon zhvillim që ka ndonë Kosovë, dhe rrëth Kosovës që s'ka komentu, edhe se ka fejsu Kurtin. Unë është vëzhdisht të me thonë që me fiturën e Trumpit, unë jam i bindur që 10% në Lëvizja Vendosje karan. Do, dje, ku është shpoku. Karan 10%? Karan 10% në shpoku. Për syrë se atë që e thë dhe zotë jetë, të gjithë në ka brengu, se të gjithë kemi qenë fokusum se kush përfiton Amerikë.
Prandaj edhe ata që kanë votu Kurtin, e që të ndihen të pasigurt me një aq armiqësi me Shtetet Bashkuara të Amerikës, do të mendojnë për fëmijët e vet. Unë pëlqej zotëta që thaj kam një fëmijë 16 vjet dhe më ka pyetur se çka do të ndodhë. Pra, na edhe të vëgjël, edhe duke na rujt ku fit Amerika, edhe duke ofenduar Amerikën, fëmijët e mi janë të pasigurt. Prandaj lëvizja vetvendosje dhe Albin Kurti më menaj që nuk do të fitojë zgjedhjet për të arritur qeverinë dhe Albin Kurti nuk do të jetë kryeminist. Kështu që Grenelli mund të ketë dikim zera Trumpit atje, ja, po çfarë dikim të qytetarët e Kosovës, po qytetarët e Kosovës do të mendojnë shumë si zoti i ta dhon për fëmijët tan, që edhe që jemi shtet, që na mbron NATO, kushtarët amerikan, pra që janë nën komandën e Trumpit, të paktën të kemi raporte normale përballë një Rusie dhe përballë një krize në Ukrainë dhe në lindjen e mesme. Sepse Trumpi e fitoi luftë, fitoi fushatën duke thënë se unë do të ndaloj luftrat dhe do të arrij paqe, madje jo përmes krejt mjeteve demokratike, lutjes që e kanë bërë demokrat, por do të keni vendimore shumë të fortë, një leadership të fortë që Albin Kurti nuk mund t'i përballoj dhe besoj që edhe nuk do të arritë jetë kryeministër. Problemi jo, është që ai e qartë, Kurti mund t'i mos i përballoj as Kosova. Jo, Kosova i përballon, por ki një partner. Mund të ketë tema. Për shembull, ta kemi një kryeministër normal i cili komunikon në mënyrë diplomatike me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me ekipin e Trump, nuk do të kemi kriza sepse ai merr ke emailat i vendosën Facebook dhe s'kish asnjë zero etik diplomatike. Prandaj në këtë situatë, nëse të vazhdon Albin Kurti të jetë kryeminist, nuk do të ketë fare komunikim ndërmjet administratës Trump dhe Kosovës, do unë mendoj që s'është ka pasur asnjë gati skandal. Po, atëherë Trumpi e ka fuqinë të vendosë çfarë duan për problemin se Serbia e ka në Kosovë. Prandaj na më shumë do të mëdish Amerikën që na i rrun kufit se sa Serbia dhe Serbia e festoi. Po, Serbët në Verikshin çit llakota. Për arsye se e din që kjo është shumë e pashpjegueshme. Edhe një pjesë e shqiptarëve dhe serbët e festojnë ardhmën e Trumpit. Po, për arsye vendimtar që prekën, mos më ndërprer, ka interesa që prekën, ka në Kosovë persona edhe parti politike që mendojnë që Trump në një farë forme të e kry punën me Verion, Verion e jep në Serbi, e mandi këtë copën që na metë qojmë në ndurësë. A në njësian që ashtu, ka dhe t'il. Bashkim komtarë, po përkesi. Po, nuk është asë bashkim komtarë, aja. Bashkim komtarë, krejtë shqiptarët, ku dhe që janë, Macedoni, Preshev, Maldzi, mu bashku. Nuk ka bashkim komtarë, copat Kosovës, mi janë gjitë një po. Jem do të them edhe këtë. Mirë po, qështja është që Trump, në sensë, nëse kemi lezu dhe në parë, marveshja e Washingtonit. Nuk mujmë na me thonë që nuk ka qenë ekonomike, s'ka qenë politike. Plus nuk mujmë na me qenë që s'ka qenë e dobishme për Kosovë. Se në hapa vendimtar, Kosova du të me leviz për para. Njohja e vetme që ka ndodhë, prej qësar, as demokrat nuk kanë leviz, kush ka leviz? Trump. Apo, projekti ti për lindin e mesme ka qenë një rëndësishëm. Në vëdhën, aja ka shty një farë, procesi paqësor mes Izraelit dhe aliatëve të mëdhej amerikanë që janë në lindjet mesme, që mos ketë luftë, po, edhe ata asë... Dhe e ka vendosur imanin në mbrojtje ndërkombëtare. Edhe tash. Që se kena aktualisht. Çka ka qenë... Ja lanë edhe emrin e tij. Po, emri ka qenë pjesa qesharake, jo, pjesa qesharake e qeverisë tonë të atërshme. Me duhet me thonë, edhe ajo atëherë ka qenë, që me thonë, e hapur... Nëse ty dush me qene, kja aliat kryesor është fështirë me paramendu Evropën, jo e që Kosovën, Evropën pa Amerikën është fështirë me paramendu. Sot, për shemblë, kur të kërcnohet Ukraina, ty nesër të kërcnohet Moldavia, shtetet Estonia, shtetet Baltike, kush i nëllë? Evropa pe nëllë, Rusinë nuk e nëllë. Edhe ka kritik që këto ditë kanë shkrujt, për shembull, hajde letë qohet ashtë Evropa, se Evropa të nkonë, jo pejepim një gosht, jo pejepim një raket, jo s'pejepim një këse. Hajde tash, të këshyrim që ka bëbën Evropa, nëse Amerika po thëtë jo s'jepim o kështu. Apo se kjo është edhe problemi ma i madhë. Trump thëtë unë i nali luftrat, po asë njëherë nuk thëtë unë i fitoj luftrat. Që kjo është problemi me ta. Se me nali është diçka tjetër, me fitu, është diçka tjetër. Ç'a më fitu? Më fitu luftën. Po për shembull Ukraina në çoft se arrin një marrëveshje me Rusinë dhe mbetet Ukraina si çast dhe antarësohet në NATO, fitura është e pretendimit. Po tash siç është i bjen kthehet Krimea. Ja. Po ç'kjo është 2014. Kto janë territoret? Po këto janë territoret pushtume. Po janë, po do të thënë në faktik interen. Jo, jo. De facto Trump është i dopt, sa i nuk thot asnjëherë unë kam fituar luftën. Apo Ukraina është
betej, nuk është kur gjë tjetër. Te Kosova, te Kosova është shumë e rëndësishme, sepse normalisht dihet. Ta zemë në Trump, ne e kishte përkra skenaren ose mundësinë e korrigjimit kufive. Demarkacion, demarkim ai kufirit dhe këta e... Jo, demarkim, korrigjimit kufirit, korrigjimit kufirit. Demarkim, po dhe anglisht është i mirë. Ka një komunikat zyrtare, apo përveç Bolton që ka thonë në regull, po nuk ka një qëndrim zyrtar të Amerikës. Qëndrimi zyrtar ka qenë bile-bile njojë e ndërsjel. Letrat që i ka që edhe Trump, u konë mutual recognition. Këta tani që shë luqin lojen, këta në kanë këthin de facto. Këta në këthin komplet, edhe demokrat viteve të fundit asë nuk e përmendin njojen. E kjo është problemi, tash, na muj me qenë kritik për një qenë pun tjera, po në raport me Kosovën, edhe me tjera, me qenë korekt. Çka ka bo, çka nuk ka bo. Pra ndaj nuk do të punoj me Kurtin, jam i bindur. Jo, me Kurt, as Kurti nuk mundet edhe me dasht, se nuk e ka atë mundësi. Dhe me thënë, është i kufizum, do sa nësë mundet me i bo as kjo, po dhe ajo administrat... Jo, me që e Washingtonit, nëse për shembull, bëhat të zonë dikush nga LDK-ja, apo dikush nga PDK-ja, apo një parti ju vetë vendusjes, atëre aja e në kuptonë këtë e rikëthimin që pëthu një pozicion të njoja. Te ojmoni dhe te asociacioni, sepse tash ploni Franco-Gjerman do të përkratën nga shtetë të bashkuarët Amerikës. Po, ata e kam përkratë vazhdimisht. Pra, se i ka bëkët disa veprime Albin Kurti në Kasil, pra, prej marrëveshjes Brukselit dhe ploni të orit, nuk o këthim mbrapa përsa i përket asociacionit komunave me shumit serbe, dhe bili mujna mija po hojrin njojës de jure me Trumpin dhe du me thonë që Grenelli ashtë ma pro shqiptar se Albin Kurti, sepse aj po të ndër t'i liroj për Grenellin, për kërka pas akuza që është lëbis jo e kundër ta, Grenelli po do t'i liruan Grenelli po lëfton t'i liruan për kërët e UQK-s, ndërku Albin Kurti nuk përja u pangu në avokatet, pra cili ashtë ma pro shqiptar, cili ashtë ma pro UQK këto është fështirë ma shumë përmena Grenelli për Recep Selimin se Albin Kurti është në pozitë tjetër, kjo është në pozitë tjetër, kjo de facto shumë pak mundet me bo përveç se me u siguru me u siguru që ata e kanë kretë në shtetin e duen këtët me u siguru që nuk ka asni penges për në mbështetara jo ka mujt me shuk garancion shtetë në hur, publik dhe me thonë që kërte u që kësë kanë menet në garancionin e qeveris po, jo kërka qenë skandal edhe ato e ka bo në shtetë tjetër se ka bo po, që është interes partijak sepse Kurti de facto është përfitu si kryesor që ata kanë shku në prigjikatës se pra e banë për qëllime politikës në një moment saktum se asaj nuk thët asë njerë një maj miri a i thët s'ka kërkush tjetër e qëka i bjen s'ka kërkush tjetër ata kanë shku, unë e kometë këtu edhe a i tregjim është problematik mirë po, aty është dëshmu një farë, jo kryonetësie po një farë primitivizmi i një personi se kjo është do është maksimalisht mas retorikës ti që është e përkra luftën e UQK-së për diqka më pështetja për ata një që në atje me që maksimale edhe nuk ka Kosova të lifa shteti nëse Kosova shetë burgje për Danimark a me ndoni që së mund me ofru garanci për të gjikum gjikatë speciale Kosova në kotë Kurtit është bo burgi Danimarkës Kërë që janë do reglarë tjera Vashtë e uleksin më rëmë të, po me uleksin më rëmë Para me ndoni që ka kishë ndodh Nëse një qeveri tjetër e kishë bo një si marveshje me Danimarkën ose me një shtetë tjetër parolat në për Kosovë s'na këshin si shinall Kuptani, tash, kësi hapa bojnë ndërsa nuk mujnë me ofru garanci që janë elementare, nuk është kur gjithë që s'mon e bo policia Kosovës. Nuk është. Po, është edhe uleksi. Po, është edhe uleksi, garantit. Mune të me bo marveshës. Po, nuk është interes partijak. Nuk është kur gjithë tjetër, është interes partijak për me u distancu edhe thjeshtë për me i majtë ata njerë sa ma ljarëgë, sa ma shumë që është e mundën. Tash, në këtë realitet, kër Grenell thëtë... Nëse vjen trap, zhbët gjykata. Zhbët gjykata, po hajtë, po thëjmë, shkurtohet. E nëse akuza e prokurorit në Amerikë, po muj ka me u rumblaksu, hiq largëmesh, nuk është edhe këtu rumblaksuat diçka. Jo se ka edhe një fil juridik. Ka mundësi, zëdhe, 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 si avokat edhe jurist, a ka mundësi që në qitë formë një gjykatë e formatet të tilë, si që gjykata speciale, me u shbët politikisht. Po, politikisht është të milu. Edhe a e dini që shnallet? Ka vota, ka vota. A e dini që shnallet? Nëse e këshirë statuti, nëse s'ga bëjt, nështë adhe unë më korrigju. Në vërtet, kush vendos që e ka kry me misionin, janë bashkimi e Europian, donatorin, politikanë vendosin.
Para më ndëni. Do më thonë, a u krymi, po, a u krymi misioni, nuk thëtë gjykata, thëtë Këshilli Evropës, apo institucionet tjera politike që janë. Ato edhe që është absurdi. Që e thëtë Grini, dhe i kohë dhe bozë dhe juridike, sepse raporti Dick Martit e ka themelu gjykatën speciale. A është ështëto? Pra, një senatur, në Këshillin e Evropës, mund të hartoj një raport ku thëtë se Jack Smith, një mënyrë të montuar, pra, të falsifikuar dhe pa fakte kanë ngritur një akuzë ndaj krimit të UQK-s. Në cilën nuk përfshihen akuzat kryesore të raportit të Dick Martit. Dhe që ishin Këshillit të Evropës dhe për një saunë kryer. Dhe e detyruat Kosova. Po Shqipëria e ka. Prandaj ka bazë edhe juridike. Përveç që thelbi është politik, është një etnike, edhe më shihet që kam thënë disa herë në studio se s'e po më hitën asnjëherë. Kam thënë që nini 29 kushtetutës të Kosovës, paragrafi 2 shkelet, nini 40, nini 5, e kodit procedurës penale, sepse thot, në para burgim ma është veç kur të vëpruhet me urgjencë. Qëfar urgjencë e kemi që ka të vëpruhet? Pra ndaj... Urgjenca ka qenë madhështë e Washingtonit. Ma shumë, ja shumë hojrin Trumpit dhe Grenellit, se këtyre manipulatorve që po për motive politike, do më thonë, jam nolin edhe financimin disa personat të cilët janë fundit shtetas Kosovës, po janë edhe themelus, janë ish deputet, janë ish kryetarë. Po që dhe këtu me qenë kujdesshëm, se në fund fundit jemi demokraci, në fund të fundit... Pra mund të bëhet zhbarja, përgjigje. Po, vetëm, pra mund të zitë reagime tjera, që janë ndryti politika, pra nuk shkej drejtësia dhe në fund, po, ko vishkima që mund... Po, Smithin, se Smithin e qoftë atja arrestuat, apo shkarkuat, apo... Jo e po në raporti me... A i ka thonë që Smithi ka qeni korruptuar, bili ka qeni lajmë që ka morë para, etjera, etjera, pra ndaj e gjitha këta kuza bije, po duhet të shkojnë në Këshillin e Evropës, sepse është edhe në ligje për dhomat e specializura, është edhe në marrëveshjen me Holandën dhe është edhe edhe afati i dhomës specializuara është i paqartë. Nëse dëshiron në mënyrë automatike, ja, po se aty duhet me pas vullnet politik. Po dhomat e specializuara ja kanë zgjodë mandatin veti. Po, kjo është nonsens. Po, këto rrethana politike, çfarë janë aktualisht sot, kjo është gati e pamundur. Për shembull, duhet mendohen një ndryshim i madh në Kosovë, për me ndodh një proces i tillë, e që Kosova është lojtar, se me këtë fuqi politike... Një senator, tash, jo si Dick Marti, po një senatori në dërgjeqëm dhe i përgjeqëm... Për Shqipëria ka njështë në proces, ba, se zgavojnë. Po, ka të shku, në qëtë se e ba një raport, edhe angazhohet nga Shtetë Bashkuar të Amerikës, po nga Bashkimi Evropian, ai e, që me thonë, e demolion komplet raportin e Dick Martit, akta akuzën e Jack Smith, sepse Jack Smithit ko nevojimi a bu një raport. Qyshen kanë bëtë Dick Marti për UQK-n, dhe në qovës është bëtë me korupcion, atëherë bije, komplet. Pro kjo është procedura... Po, gjykata mande është themelun bazë të raportit se në shkeli drejt të Williamson, të, apo, nuk është veç Jack Smith, është raport tjetër që është përmi... Clint Williamson. Edhe është problem, se plus të dyën Amerikan ka shumë probleme, po më pëthëm, pa pas një ndryshim në Kosovë, këto procese nuk ndodhin, e ndryshim ka gjasë që dhe mundet me pas në këto rrethonat ashtë kryume, po prapë se prapë najmi demokraci, forcat të tjera politike, nëse mendojnë që Trumpi ka me auhjek Albin Kurtin, gabohen. Këto duhen me punu nëse dojnë ndryshim. E qytetarë dhe më përsa këto, që mos të vëtoj një person që s'komunikon me Amerikën, që vjen Grenelli. Se ju e pat efektet në Gjermani. Po, po, veç, herën e parë Trumpi e ka heqë atë. Jo, nuk e ka heqë. Ja, si pas të dërkës, ja ka nëmru ditët. Jo, vërtet, nëse ndigjan Lumir Avdijikun, që ka qenë ministrin, është ai vetëm që ka pas kontakt me Kurtin gjatë qeverisë, Kurti e ka rëzu qeverin me vullnet të ti. Edhe e ka ditë, sepse nuk ka dukë na imë, një vishë një vot e ka pas ma shumë kuvend, e ka pas të pa mundun me qeverisë qësh dënaj, edhe a e thëtë, Avdijiku thëtë, kur ka reflektu ma ndëj, thëtë, prej kur kemi hi në qeveri bashkë, ata e në konë fushat, halë e në konë fushat, deri sa nuk e kanë rëzu, edhe e në këthy ma ndëj qësh e në këthy, po nuk jalone pa aftësis Grenellit a dikuj që ka ra qeveria. Qeverin e ka rëzu Kurti. E, Kurti ka shkarku dhe hapur kundër Amerikës, ka thonë hartat në thika. E ka shkarku këtë... Po, veç, nuk është që s'ka posë, dike se ka dojnë qështja e shkarkimit të Veliut. Veliut. Ja, kanë dojnë për Covid, ja, ja, kemi arru. Jo, veç, kush ka posë interes me ndodhë e sëndë? Se as LDK-ja s'ka posë interes. Grenelle ka posë kërkes... Kurti e ka dojnë, ka thonë që hartat me thika janë në shpitë të barë, ka qenë edhe presidenti thotë që në atë kubri, ka thonë mere një këmishë e shka atje. Disa, një apo dy, ka thonë. Dy këmisha dhe kë ka qenë tërsisht anti-amerikan dhe ata s'kar mujtë me punu me ta. Por gjithet me arru dhe një gjohë që në kuhën e Trumpit, sepse është mandati dytë dhe ma nuk do të rizgjithet, e kena themilu ushtrinë.
Dhe ky popull duhet me qenë shumë falenderus, edhe mos më frigu për Trumpit. Për kundër azit duhet me qenë shumë bravo. Kur ketë bota për frigu, ato fështime dhe mësut të të cestan. Nuk e kena problemin e botës, në Franca i zjetë problemet vetë, Gjermania vetë, ne i në vend i vogël, na vish nuk na duhet një albin kur. Ne s'mundim me zjellë si Franca Gjermania, pra da i friksohet. Jo, dhe ato nuk jo se Franca, jo, jo, se ka dalim, Franca dhe Gjermania i runë ushtria vetë. Bilas Gjermania nuk e runë ushtria vetë, a neve në runë ushtria e Trumpit. Pra ndaj deri sa sërbët gëzuan që ka orë Trumpi, që mos më gëzuan na që me ushtarët e ti për në runë vendit. Duhet me pas kujdes. Nuk është është... Jo e se e kumënini militant e Albinit ka thotë, që ka bo Albinit për ty, tha kur gjavis të në hapshtu për Amerike. Pra ndaj e më ka shperlotre unë. Po më ka shperlotre. Fakt, kry diplomatia, kishtë të thënë që Trump edhe Grenell është shkuar. Po nuk i shiten ma, nuk i shiten ma. Por jo, që është situatë komplekse. Që për shumë kjo e një me që përdo të gjërvallës, shfarë postimi i kodë, ishë ambasadori australiane, kështë shlynë i postim të e grënjëve. Po, po, po. E kështë shlynë, sepse këta e në sharlatona. E kam fështirë me i, se din që është fështirë. Unë besoj shumë se jo 10%, po gjithë ditë kom e rohë përgjindja në fyrën. Jo, që është situatë serioze, po në anën tjetër politikat e ti... Se s'kan që me ofru, për bolë Trumpit, s'kan që me ofru në diplomaci kjo Albin Kurti. Në ekonomi ka dështu, edhe policinë edhe urën zgudzëm i prejke mi qelë ma me Trumpit, me bëgë si këfinda. Nuk është Trumpi opozitë. Po nuk është basa edhe qdo problemi, se nuk ka me dalë nga gara zgjedhore Kurti kundër Trumpit. Qërë vishë një dalë, e ka pas nëzirë një dekret, e ka pas nëzirë një dekret, apo një, si quaj, një urdhër ekzekutiv Joe Biden edhe ka pas shpollë Balkanin prioritet e sigurisë nacionale amerikane. Nduke 2021 a 2 e ka. Po, kështu kërë e këqysh, ka qenë shumë tolerant dhe mos koordinimit me Kurtin. E Trumpin është afora nuk nëzirë një urdhërisë të ti. Po, në basë asë vëmendja... Po, në basë asë vëmendja ti nuk është aqe madha për... Jo, është ashtë. Jo, është ashtë kufiri, kufiri. Ka kriza tjera në përbote, lutra. Jo, ka qenë, ka është njëmsin Kosovë. Nuk është... Se pikrish ka frikë që do të zhvendosët vëmendja Amerikane... E di që ke një analizë që Trumpi fitoj edhe për faktin se tash këta që janë e pushtet liberalet gjithkone për Evropë, se do mos përëndime, e kanë egzageru ngucin ose luftën ose ndaj Rusisë. Pra ndaj Trumpi ato që e tha nështë ta nuk i fitoj luftat, po meret veshtat të Rusisë tërë atje në rrimë të dhe po që e letë mbisundojë. Pra ndaj ka shumë interes në Kosovë që një qeveri të mos ngucet këtu me Serbinë që pasaj Rusia të ketë pretekst për ta destabilizuar rajonën. Të shumë, se edhe kjo mandat i parë, se shumë thojnë nuk ka me qenë si i dyti, s'ka me qenë si i pari, ka njerës të tjerë tash që janë rreth ti, nuk është as partia republikane ma, ka interesa, grupet pasura të ndryshme që kanë ndikim, duhet me pa qëfar administrate ka me propozu. Kush ka me qenë sekretari shtetit? Mediat e mba, po i përmenim këta emra. Po i përmenim, po unë e bindja... Nuk është që s'posilën edhe emrat që kanë qenë në administratën e këtëruar. Nëse e kini vrejt mas të ntima tentatit, ka pas një fjallim, edhe nisi me u duk përbashkus. Që thamë, ka ndodhë diqka. Dhe kur ndodhë që e shet dekën me si dhe më ndej ndryshe i shesenet, njëjt edhe mram kur ka dalë, dhe me thonë, pak ma i butë, ka diqka tjetër, unë si shagut, dheri sa nuk e kryan administratën, nuk e propozën ekipin, politikat mund me ndru, kjo ka tash moshën edhe tjetër, nuk është aj Trumpi i para, që ojmë jenë, 8 vjetë. Në e ka sloganin, banë Ameriken të modhe, edhe Amerika e para, prandaj në bichet bozë, vepran ma mirë. Ka grupe edhe të familjes mrenda, edhe të interesi që kanë me dizajnu politikë ma shumë se aj. Edhe aj e ka një farë rolit patriarkut, për shumë, ka me qenë me rëndësi për shumë, a është Grenell, nëse nuk o Grenell, kush tjetër është aty mrenda, që na prejke dhe neve, në fakt, ma ndej që shka me unë diku në shoqërinë amerikane, se na kurgjo, kemi shumë bashkëlidhëtar atje, prejke kemi gjithë qysh, edhe qka ndodhe Amerikës, o shumë me rëndësi. Nuk është, veç... Po, veç në anë duhet më rrujt, mësë mi pas një qeveri, që kur taku e Trumpi, a Grenelli me voqishin... Qeverin duhet me pas serioze. Veç të qëtë, se thamë. Në duhet mi pas një qeveri dhe politikan, që kur taku e Trumpi me voqishin, apo me tikan të Serbis, mësë më dollë misho, edhe në Facebook, edhe në deklarata, sepse kjo i kanë duhet Kosovës. Me qeveri fminore... Sare Grenelli shko në vizit Beograta, ta e shojshën. A përdo një me thonë kështu, me qeveri fminore, na jemi në rëzik. Pësar, pra. Me qeveri fminore, na jemi në rëzik. Nëse nuk ki qeveri të pjekun, që din me dalua dhe rëzikun, Trumpi është i rëzik shumë.
Do më thonë, është i paparashiku, shumë unë e marë vendime që nuk dinë. Së më një thonë, a e më vati, që shumë e thonë Blengenit dhe a i mësë me ta donit. Diçka ndodhë. Ose, thëshim për shumë, dhe kërcënimi për mitër e këtë trupat ka që një serios. E ka bo djali i ti. Për mushën serios. Mirë po, qka e nalë? Nuk e nalë, a i nuk njëhet për gjecë për politikën Amerikane të maherëshme. Do më thonë, me të fillon, me të përfundon. Për shembull, kritika e madhe që ka bë Biden që janë të rikë për Afganistanit, është marrëveshja e Trump. Për që të është problematike, kur sojnë... Te a bëve në zirë kroke, a që që se pja për abis e emni, se ma shumë që është është. Në dhe mi janë rruvojnë më rë, po a i tha fundi Amerikës, e këtë. Jo, mirë pja. Jo, Amerika, kam i bo balë, institucionet ati janë të fuqishme, është vend federativ, në fakt, shtetet janë shumë të fuqishme, vendi është i ndamë, mirë po të drejtat kanë me u luftu. Nëse e shikoni dhe keni ndigju Kamala Harris që ka thëtë, për shembul, beteja do këtë thutë johu, po lufta vazhdanë. Nuk është që këto vlera kanë me dominu për një kodë gjatë. Po, bile mu më duket, e ka dashtë shumë qemere, si joni këtu, të shumë që a kime bëhë tashë, edhe u kry këtë regim, dhe me thonë, kësë mund me kandidu ma, që ka mund me bëhë për 4 vjetë, fështirë është që mundet me i qëmëntu demokracinë amerikane, që është fuqizu ka që shumë për këto 200 e kusur vjetë. Se kjo reziko. Se ko adhë atë objektiv, jo, jo. A i fotejë për shkatë e migrantëve, dhe da të vazhdoj murin me Meksikën. A i projekti 2025, nëse e analizoni, a i shthurje institucionëve, krejtështë. Në me thonë, që shqyët në institucione, që shqyët njerës të me, as të republikanëve, shpërndohën në për pozita kyqe, ku shka me bëha ca, një prej njerësve, Elon Musk. Për që ka njët Musk, që ka ndodhë, kur ka hinë në Twitter. Në me thonë, you're fired, you're fired, you're fired, dhe më thonë është pastru komplet edhe u këthy në mjetë. Që ka boni në fund Elon Musk me Twitter? A, X tash, e shrydzoj si mjetë në fushat politike. Twitter nuk ka mujtë me u shrydzu. Të vishme e Elon Musk pëmbruat edhe Ukrajina, me satelitat e ti. Po, vishet edhe... Edhe hajrin pjashe. Jo, ato pi i për edhe Rusis. Dhe më thonë, ja, se në fund... Nuk ishe si rëziku, në ishe si përparësi. Musk e ka... Këta njerës, dhe më thonë, akcionet e Trump prej kur është gjithë, ditën e parë me njerë, 1 miliard janë rritë. Dhe më thonë, Trump është njëri... Se pati efekte mas në edhe kështu në aspekte financiare. Po, po. Vecë akcionet e ti, dhe më thonë, vecë se njëri është... Do të shohim se si do të rrjedhin zhvillimet, absolutisht do t'jeni interesant, ose pritet t'jeni interesant. Fajmë djetë shumë, zotë jetë. Fajmë djetë shumë, ja. Fajmë djetë shumë, zotë jetë smagisi. Do të shkëputim për pak marketing të ndërruar shikuese, do të rikëthejmë me pjesën të emision. Se ndërruar në meni.